Biden ka lindur në vitin 1942. Ai u rrit në një vend që ndihmoi Gjermaninë të rindërtohej pas luftës së dytë botërore. Pas ndërtimit të murit të Berlinit, më 1961-shën, ai mundi të shohë se si Gjermania perëndimore u bë një partnere rëndësishme e SBA-s gjatë luftës së ftohtë. Si zëvendës president gjatë presidencës së Barack Obamas, përvoja e Bidenit në politikën e jashtme kishte një rëndësi të madhe. Obama ka qenë mjaft i preferuar në Europë, sepse ai rindërtoi raportet transatlantike pas presidencës së George Washington Bush, e ishte Biden ai që kishte një lidhje emocionale me Europën, por jo Obama. Edhe sot gjatë presidencës së Bidenit, Gjermania vazhdon të jetë një partnere e rëndësishme e SBA-s. Të dy vendet janë ndër mbështetësit më të mëdhenj të Ukrainës në luftën kundër Rusisë, po ashtu si SBA-ja edhe Gjermania bëjnë pjesë në vendet që në konfliktin aktual në Lindjen e Mesme theksojnë më me forcë të drejtën e Izraelit për vetëmbrojtje. Në SBA, demokratët dhe republikanët përfaqësojnë dy kampe të ndara qartazi ideologjikisht, të cilët shpesh përballen ashpër e madje, luftojnë njëri tjetrin. Pasi një emigrant në Solingen në gusht 2024-s vrau me thik 3 persona, Gjermania ashpërsoi politikën e saj të emigracionit. Këtu bën pjesë edhe aplikimi i kontrolleve në të gjitha pikat kufitare gjermane, por edhe në kufit me shtetet e tjera të BE-s. Ky hap ishte i diskutueshëm në Gjermani. Edhe në SBA, kandidatja demokrate për presidente Kamala Harris gjatë fushatës elektorale her pas here ngec kur është fjala për politikën e emigracionit dhe të sigurisë në kufit e SBA-s me Meksikën. Biden këtë temë në fillim të presidencës së tij e kishte deklaruar si fushën e detyrave të Harrisit. Tani kundërshtari Donald Trump kritikon se emigrantët ilegal janë përgjegjës për një pjesë të madhe të problemeve në SBA.